Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve. Jemi rikthyer në studion në rubrikën i Ftuar i ditës. Bashkë me ne sot është edhe drejtori i Emergjencave Civile, zoti Shemsi Premci. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Në fakt, vendi tashmë është mbuluar nga dëbora. Në sa zona ka situatë problematike? Në fakt, nuk mund të themi në sa zona, sepse pothuajse 70% e territorit ka problem. Duke filluar nga Tirana, rruga për në Dajt, orët e fundit është ndërprerë qarkullimi rrugor për në Elbasan në pjesën e tunelit të Krabës, për shkak se policia e ka bllokuar sepse mjetet nuk janë të pajisura me zinxhir, pra drejtuesit e mjeteve nuk e kanë vlerësuar sa dhe si duhet situatën, ndërkohë që ka probleme edhe me pastrimin e rrugës për shkak të kompanive të cilat ju kanë mbaruar kontrata dhe ata nuk e ndjenë përgjegjësinë që duhet ta ndjejnë në fakt në situatë emergjente, pasi kompanitë që kanë detyrime kontraktuore, jo vetëm ata që kanë detyrime, por edhe kompanitë e tjera, kur ju bën thirrje shtabi i emergjencës, duhet të angazhohen me gjithë kapacitetet, duke i vlerësuar me një komision të posaçëm të shtabit të emergjencës. Por gjithsesi, siç është paralajmëruar nga dhe Instituti i Gjeoshkencës edhe Shërbimi Meteorologjik Ushtarak, prej datës 24 deri në datën 28 do të kishte rreshi dëbore dhe në fakt ka në pothuajse gjithë territorin e Shqipërisë, përfshi edhe ulësirën perëndimore nga veriu, nga Shkodra deri në rajonin e Vlorës, kryesisht në Llogara. Por situatat më problematike janë në 5 qarqe të Shqipërisë, kryesisht në Shkodër, në qarkun e Kukësit, qarkun e Dibrës, në qarkun e Gjirokastrës dhe në qarkun e Vlorës. Kryesisht, po të fillim nga veriu, duke filluar nga qafa e Bordolecit në zonën e Vermoshit, qafa e Pejës, qafa e Thorës që të qonë për në zonën e Thethit, është problematike. Në zonën e Tropojës, qoftë rruga për në Valbon, qoftë qafa e Morinit të pothuajse është e pakalueshme në drejtim të Kosovës, qaf Prushi, afrohemi me këtej në qaf Malit dhe në qaf Shllak është e bllokuar nga dëbora, sepse lartësia e dëborës në rajonin kryesisht në rajonin e Pukës, sidomos në fshatrat e zonës i Ballës dhe në rrugën që të çon nga qafa e Malit në Miliska për në Fiers ka shkuar mbi 60 cm dëbor, në Iball ka shkuar mbi 1 metër dëbor, në Kukës po të vazhdojmë rrugët që të lidhin gjithë njësitë e qeverisë vendore për në Arrën, në Shishtavec dhe në zonën e Buzmadhës janë mbi 1 metër dëbor, në Dibër gjithë rajoni i Klenjës dhe i Stebleves është mbi 1 metër dëbor, zona e Selishtës dhe zona e Lurës kanë mbi 70 cm dëbor, po kështu në rajonin e Korçës në Dardh ka mbi 1 metër dëbor në këto momente që flasim, është rritur së tepërmi trashësia e dëborës. Gjithë zonat veriore që janë mbi lartësitë 650 metra, 700 metra, 800 metra, edhe zonat e banuara pothuajse janë tërësisht bllokuar në dëbor. Por ajo çka është evidente është se shtabet e emergjencave civile me në krye prefektet kanë gjatë gjithë këtyre ditëve, 3 ditëve, kanë mbajtur në gatishmëri të gjitha kompanitë që kanë detyrime kontraktore, por edhe kapacitetet teknike të bashkive. Normalisht Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile ka nisur prej 3 ditësh gjithë kapacitetet teknike në ndihmë të bashkive të qarkut të Dibrës, të qarkut të Kukësit, të qarkut të Shkodrës dhe të qarkut të Gjirokastës, kryesisht në malësinë e Tepelenës. Po kështu, domethënë ditët e fundit janë angazhuar dhe mjetet e ushtrisë, pasi informacioni i dhënë nga Gjeoshkenca dhe Shërbimi Meteorologjik Ushtarak ishte më së i saktë dhe Mirë, cila është puna që është duke u bërë konkretisht nga Emergjenca Civile? Konkretisht, spari është përqendruar mjetet në ndihmë të kompanive të cilat kanë detyrime kontraktore për mbajtjen e hapur të rrugëve nacionale, sepse edhe fluksi i lëvizjes më i madh. Ndërkohë që disa nga mjetet janë spostuar mjetet e pushtetit vendor, pasi janë përforcuar me mjetet e emergjencave civile, kanë kaluar në hapjen e rrugëve rurale, sepse disa njësitë qeverisë vendore pothuajse janë të bllokuara.
Pra aktualisht po punohet për hapjen e rrugëve rurale, sepse rrugët nacionale përgjithsisht janë të kalueshme. E qartë, ndërkohë, do doja që ta kalonim vëmendjen në një që ka qenë rasti i ditës, bëhet fjalë për operacionin e shpëtimit për 38 vjeçaren e izoluar. Si u bë ky operacion? Po, operacioni është zhvilluar nga forcat e ushtrisë në bashkëpunim me strukturat e pushtetit vendor dhe të emergjencave civile. Normalisht një situatë goxha e vështirë, sepse trashësia e borës normalisht është dashur edhe të ecni në këmbë apo jo? Po, normalisht. Normalisht që këto situata përgjithsisht ka të shumta në gjithë territorin, por që është e vërtetë edhe ekipi i mjekëve sipas raportimeve dhe një pjesë të njerëzve që janë të SMU ka shkuar në ndihmë në zona malore dhe janë në gatishmëri të plotë dhe për çdo moment në Qendrën Kombëtare të Emergjencave Civile ka raportime nga gjithë institucionet qendrore dhe vendore në raport me situatat që kanë dhe ndihmat që kërkojnë. Në fakt ne jemi duke parë në këto momente dhe pamjet gjatë momentit të shpëtimit të 38 vjeçares, e cila është transportuar më pas në spitalin e Kukësit apo jo? Kukësit, po. Në fakt ju na përmendët pak më parë që ka disa zona të ndryshme të cilat janë problematike, përmendëm këtu zonat veriore kryesisht, si për shembull edhe Bulqiza. A ka mundësi që të hapen sa kohë do duhej më konkretisht për t'i hapur rrugët e bllokuara? Në fakt kjo varet nga kapacitetet që kanë firmat kontraktore, sepse normal ekipet e emergjencave civile dhe ekipet e ushtrisë ju duhet shumë kohë për të shkuar deri tek rajonet që kanë probleme. Dhe ndërkohë që kompanitë duhet i kenë të dislokuara mjetet, qoftë kapacitetet teknike, qoftë dhe mjetet ndihmëse si skorjen apo krypen. Dhe në këtë kontekst, nëse ato nuk dislokojnë të gjitha kapacitetet teknike, të cilat i kanë deklaruar në momentin e lidhjes së kontratës me autoritetin rrugor shqiptar ose me bankën botërore, sepse një pjesë e segmenteve rrugët nacionale financohen nga banka botërore, nëse ata nuk i dislokojnë gjithë kapacitetet deklaruar, normalisht që kanë të vështirë. Rruga e Kombit nuk mund përballohet, për shembull, që është me 3 akse, 3 korsi në njërin krah dhe 3 krah në tjetër, përfshi dhe korsinë e emergjencisë, nuk mund përballohet me 8 borë pastruese, se maksimumi 8 borë pastruese mund të përballojnë një distancë prej 10 kilometrash në të dy krahat. Por nëse do kemi një distancë që tani është përfshi nga dëbora që nga Miloti deri në Morin, që është një distancë rreth 120 kilometra, atëherë çfarë mund të bëjnë 8 borë pastruese? Ose çfarë mund të bëjë një borë pastruese dhe një fadrom në një aks rrugor si qafa e malit, që lartësia deri në Firs, që lartësia varion nga 1000 metra deri në 600 metra. Dhe e gjitha është e mbuluar me një trashësi dëbore nga 60 cm deri në 1 metra. Çfarë mund të bëjë një fadrom dhe një borë pastruese? Pra në këtë kontekst unë them që vlerësimi dhe tashmë ka ardhur koha, duke zënë shkas edhe nga fenomeni që po sill ngrohja globale, që her pas here do banë rreshtet, qoftë rreshtet e shiut, qoftë rreshtet e dëborës, janë me intensitet shumë të lartë dhe në formë shtrëngate, dhe në një kohë shumë rekord rritet trashësia e dëborës dhe me kapacitete të tilla nuk mund përballohet. Mirë, në këto kushte që jeni, cilat janë masat më të mira për të ndërmarrë se si do duhet të veprojë? Është krijuar e udhës që në çdo situatë, qoftë edhe jo e niveleve të larta dhe ekstreme, menjëherë gjithë kërkojnë mbështetje nga qeveria, nga autoritetet qendrore, nga emergjenca civile dhe nga ushtria. Në fakt, duhet krijohet kultura e përmbushjes së detyrimeve kontraktuore nga kompanitë të cilat paguhen nga buxheti i shtetit ose nga banka botërore dhe duhet të kenë mjetet maksimalisht të gjitha mjetet e deklaruar. Dhe pastaj qoftë strukturat e emergjencave civile, qoftë të ushtrisë, qoftë edhe të policisë, mund të japin ndihmë në segmentet të caktuara, siç janë zonat e thella, që nuk mirëmbahen ose mirëmbahen nga pushteti vendor dhe ata nuk disponojnë kapacitetet mjaftueshme dhe mund të shkojnë, po jo të shkojnë kompanive të cilat realisht paguhen. Por në një moment edhe po ka kaluar kontrata dhe nuk është lidhur kontrata re, kompaniet që punësohen për 2 apo për 3 vite nga buxheti i shtetit, aq më tepër që kanë dhe detyrim nga ligji 8756 i emergjencave civile, duhet të ndjenë edhe një detyrim moral për atë që ata kanë marrë nga taksa paguesi shqiptar për 3 vite dhe nuk duhet të hezitojnë për të vendosur në gatishmëri edhe për t'i futur në punë kapacitetet teknike që kanë për 2-3 ditë në një situatë emergjence. Kjo është e pafalshme. Ndaj dhe është kërkuar të gjithë prefekteve, si drejtuesit e shtabeve të emergjencave civile, të evidentojnë të gjithë kompanitë
që kanë aktivitet në fushën e ndërtimit dhe duhet ju bëjnë thirrje për që të përgjigjen për ditë deri në 3 ditë derisa të kalojë intensiteti i rreshjeve të larta të deborës dhe pastaj normalisht për t'i paguar mund të bëhet një vlerësim i situacionit të punimeve të kryera për t'i paguar qoftë nga fondet e emergjencave civile në nivel bashkie, qoftë nga fondet e emergjencave civile në nivel pushtetit qendror. Por problemi është që ne duhet t'i shkojmë në ndihmë komunitetit për të zgjidhur gjithë problematikën e mbajtjes hapur të rrugëve, sepse mund të ndodhë që në një vit mund të mos ketë fare bllokim rrugësh nga debora dhe kompania po të njëjtin fond merr nga qeveria qendrore. Por në një vit ose në 5 ditë që ka një situatë të ngarkuar me debor, duhet të ketë për te detyrimit ligjor, kompanitë e ndërtimit duhet të kenë edhe një detyrim moral për atë çka ata paguhen nga taksapaguesi shqiptar për një periudhë 2 apo 3 vjeçare sa ka kontratën. Gjithsesi unë mund të them që situata nuk është shumë e vështirë, është e kapërcyeshme, mjafton që të bashkohen të gjithë aktorët dhe faktorët që kanë detyrime për emergjenca civile, duke filluar nga strukturat e emergjencave civile në nivel qendror dhe në nivel prefekture bashkie, qoftë edhe kompanitë me detyrime kontraktuare, por qoftë edhe mbështetja që po jepet me të vërtet nga strukturat e Ministrisë Mbrojtjes, që jam për të falenderuar, duke zënë shkas edhe nga ngjarja më prekse, siç ishte shpëtimi i 30 vjeçares. Në fakt unë doja, zoti Premci, që të propozojmë një video e cila është publikuar në faqen Jeta o Shef dhe të ta komentojmë së bashku. Konkretisht në Bulqiz është xhiruar kjo video. Le ta ndjekim. Përshëndetje, Jeta o Shef. Po ju dërgoj këtë video që ta dërgojnë, që ta shikojnë të gjithë shqiptarët se në çfarë gjendje është fshati Koçej, fush Bulqiz, në çfarë gjendje të mjerueshme, të bllokuar nga bora, një katastrofë vërtet. Ju ftoj gjithë ta shikoni. Këta njerëz janë ka ditë që janë të bllokuar nga bora këtu. Asnjë mjet nuk lëviz. Bashkia apo komuna ose ku ta di unë, nuk ja kam idenë, nuk përgjigjet për asnjë lloj gjëje. Për çfarë problemi mund të kenë këto njerëz? A ka të sëmurë në shtëpia? A kanë bukë? A kanë drita? Është një gjendje me të vërtetë e mjerueshme. Si që shikoni dhe vetë, të gjithë janë të bllokuar, asnjë fadrom për të hapur rrugën, nuk gjendet. Kështu që në dorët Zotit. Kjo video e publikuar në Jeta o Shef, si video duket sikur nuk ka asnjë lloj fadrome, thotë askush nuk po vjen për ta ndihmuar në fshatin Koçej, në fushë Bulqiz. Po. Normalisht video e transmetuar. Së pari tregon qartazi sepse trashësia e deborës nuk është kaq e lartë, sepse ka lëvizur një mjet. Janë gjurmët e gomave të makinës, që është e mundur të lëvizin, pra mjetët. Mjafton që ai që ka mjetin të pajiset me zinxhir dhe mund të shkojë, sepse trashësia nuk. Se di nëse regjia na ndihmon edhe një herë në mënyrë që gjatë kohës që e komentojmë thjesht si kam ta. Unë e lexova shumë mirë që rrugat të cilën transmetonte është një rrugë rurale. Pra i thoni që është ka qenë e kalueshme më herët nga një. Po ka kaluar mjeti, para një ore mund të ketë kaluar mjeti dhe ka 2 gjurmë të gomave. Pra është e kalueshme. Mjafton të kesh zinxhir. Pra ju nuk e quani problematike këtë? Jo, nuk e quaj duke e krahasuar me Bordolecin që është 1,5 metra debora, ndërkohë që këtu është 25 cm dhe gjurmët e makinës, pra do të thotë që një makinë që ka patur zinxhir ka kaluar aty. Nëse faktikisht është transmetuar në Jeta o Shef, se debora dhe qef është. Po është atmosferë për një pjesë njerëzish. Mirë, kjo mund të jetë në zona cilat nuk ka probleme. Qytetari që ka transmetuar videon, unë mund t'i bëj një pyetje, çfarë ai po bën për komunitetin? Ose ai mund të ketë edhe fadrom, edhe mund të dojë që ne t'i hapim rrugën. Normalisht vlen për të vlerësuar nga gjithë strukturat e emergjencave civile
por rrjeti i rrugëve rurale është në plan të dytë në krahasim me rrugët nacionale të cilat janë të detyrueshëm që në transportin urban, që në ndihmat humanitare dhe pastaj do të avancohet me mjete të tjera drejtim zonave rurale. Ne nuk mund të bëjmë fjalë tani në këtë moment që do të hapim një rrugë në mal për disa gjatarë që do dalin për gjuhë e tij. Mirë, pra ju bëni thirrje edhe vetë qytetarëve që të bashkëpunojnë të për bashkëpunojnë, zhvillimin e rrugëve apo jo? Normalisht, kur unë kam qenë në moshën e atij zotërisë që transmetonte, kam dalë edhe duke hapur rrugën me lopat në fshat. Ashtu siç janë dalë gjithë shqiptarët, jo unë. Por Në fakt kjo është një praktikë e përhapur edhe jashtë vendit. po, edhe jashtë vendit. Vullnetarizmi në Shqipëri nuk është zgjuar dhe për ta zgjuar vullnetarizmin duhet të bashkohen mediat, duhet të bashkohen strukturat e pushtetit qendror, strukturat e pushtetit lokal në mënyrë që të funksionojnë grupet vullnetare për t'i hapur këtë rrugë. Por po të krahasosh atje ku operuan forcat e ushtrisë për shpëtimin e 38 vjeçares, trashësia e Borës ishte 60 centim. Atje nuk kalon, as fadroma nuk ka kaluar. Nuk mundet fadroma që ta çaj me gomat që është me kalueshmëri me rritlar. Kurse në fushë Bulqiz, trashësia e Borës ka qenë jo më shumë se 25 cm dhe vet ai që ka bërë videon dallon që nuk është profesionist, se nuk ka fshehur ato 2 gjurmët e makinës që realisht kishte kaluar. Mirë, e mund të jetë një qytetar i thjeshtë. E falenderojmë. Çdo qytetar që transmeton pamje të tilla, që bëjnë apel për të operuar strukturat e pushtetit vendor, unë jam i bindur që Bashkia e Bulqizës dhe sidomos Bashkia e Bulqizës, që ka mbi 58 kompani, të cilat secila nga kompanitë kanë nga 10 fadroma, që shfrytëzojnë minjerën e Bulqizës, po që se ti thras kryetari i bashkisë në mjes. 10 firma, 10 fadroma, 10 rrugë rurale hapen me njëherë. Ka të bëjë me menaxhimin. Si po e menaxhoni ju situatën nëpërmjet forcave të ushtrisë apo bëhet Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave lokal? Civile është një institucion, është koordinatori kombëtar që angazhon gjithë strukturat, duke ju bërë thirrje gjithë strukturave të pushtetit qendror për problematikat që kanë sipas fushave të përgjegjësisë. Në të njëjtën kohë mbështet çdo kërkesë që bëjnë prefekturat dhe bashkitë për t'u quar mjete. Unë po të them që Bashkia e Bulqizës në mënyrë kategorike nuk ka depozituar asnjë kërkesë në qendër kombëtare të emergjencës civile për mbështetje. Ndërkohë që ne kemi nisur në kompaninë e Klosit, në Bashkinë e Klosit, kemi nisur mjetet e emergjencave civile nga qendra, nga Tirana, dhe në Bashkinë e Peshkopisë. Bulqiza s'ka kërkuar. Por kjo nuk do të thotë që Bulqiza nuk ka nevojë, sepse ka nevojë për të hapur rrugën nga Çavbulli në Krast. Por 2-3 kompani private mund t'i angazhojë kryetari i bashkisë për të hapur rrugën për në Krast. Mirë, pse nuk është bërë kjo kërkesë nga ana e bashkive nëse ka situatën e emergjencës? Shiko, në bazë të ligjit, kryetari i shtabit të emergjencës civile në nivel bashki është kryetari i bashkisë. Në nivel prefektur, në nivel qarku është prefekti. Dhe unë nuk kam asnjë kërkesë nga prefektura e Dibrës për t'u quar mjete shtesë. Ndërkohë që kam quar 2 mjete shtesë. Mund t'u quaj edhe 20 të tjera, por nuk kanë kërkuar. Pra ka të bëjë me kërkesat dhe vlerësimin e situatave sipas rastit. Unë jam plotësisht dakord që ai po kërkon për fushë Bulqizës që trashësia e Borës në mjes kur është bërë kjo video, ka qenë 25, tani mund të jetë 50. Po ndërkohë që po në territorin e kësaj bashkie është rajoni i Klenjës, që trashësia e Borës është 1 metra dhe është e bllokuar. Dhe atje mund të përqendrohen edhe mjetet e ushtrisë, edhe mjetet e emergjencave civile, por mund të angazhohen edhe kompanitë private, sepse siç theksova më përpara, e kanë detyrim ligjor mbi bazën e ligjit për emergjencat civile, që të përgjigjen të kryejnë punime sipas planit që do i ofrojë bashkia apo prefektura dhe në të pastajmen, sipas vlerësimeve të situacionit punimeve që do bëjë komisioni i emergjencave civile të bashkisë apo të prefekturës, do të paguhen. Por thash që këto kompani kanë detyrim edhe moral, sepse ka një pjesë të kompanive që me paratë e taksapaguesve shqiptar paguhen 2 apo 3 vjet për një kontratë X kohë për të mirëmbajtur këtë rrugë, dhe ndoshta nuk i takon që të bëj pastrimin e rrugëve nga Dobora sepse nuk bjen borë 2 vite, por bjen 3 ditë në vitin 2018 dhe do të angazhohen. Edhe detyrim moral, jo më atë ligjor. Por gjithsesi, unë e falenderoj personin që ka xhiruar dhe transmetuar te jeta është qef, por ndërkohë që jam i bindur që sipas raportimeve që kemi në qendrën kombëtare të emergjencave civile, ka dhe situata akoma më të vështira, të cilat ju sapo i transmetohet dhe realisht vlen për t'i falenderuar, ashtu siç janë të angazhuar strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes për të dhënë kontributin në zonat nga më të thella të Shqipërisë si ajo Kukësit, duhet që së pari të jetë të angazhuar pushteti vendor. Sa forca janë tani në Shkodër, Peshkopi apo edhe në Kukës? Normalisht unë nuk mund t'jap numër,
sepse çdo strukturë e ministri, po t'ju them që me urdhër të ministrës së mbrojtjes, që realisht ka treguar një gatishmëri kaq shumë të lartë strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes, janë gjitha strukturat që janë rajonale në nivel prefekture janë në angazhim të detyrimeve për shkak të emergjencës, por edhe nga Tirana janë nisur strukturat qoftë të batalionit mbështetës rajonal të Tiranës, janë nisur në drejtim të veriut për t'i dhënë ndihmën, qoftë me mjete kapacitete teknike, qoftë me operacione të ushtarëve dhe të trupave. Ndërkohë që është bërë provë në disa raste edhe angazhimi i helikopterëve kur janë kërkuar, por varet se si ta diktoj situata e motit. Ndërkohë që shërbimet meteorologjike, qoftë i gjeoshkencës, i gjeumi, qoftë shërbimi ushtarak meteorologjik ushtarak, mbajnë në kontaktet vazhdueshme qendër kombëtare të emergjencave civile dhe duke filluar që nga dita e premte është dhënë situata meteorologjike e pritshme dhe të gjithë e dinë se çfarë situata do të pritshim. Ndërkohë që çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë, aq më shumë ata që banojnë në zona veriore dhe verilindore të Shqipërisë, por edhe jug lindore, e dinë shumë mirë që deri në muajin prill ka situata të pritshme të dimrit edhe mbajnë rezerva për ato që ai thoshte që nuk kanë ushqim. Bora ka 2 ditë që ka rënd dhe një familje që nuk ka rezerva për 2 ditë normalisht do t'i bëj pyetje vetes që çfarë plani ka bërë për dimrin. Është shumë e thjeshtë të ngarkosh me përgjegjësi vetëm strukturat e shtetit, por duhet të themi edhe çfarë bëjnë njerëzit, pushteti vendor lidhur me planifikimin për emergjencat që të afron dimri. Ose e thënë ndryshe si mund thonë dikush që na ka mbaruar kontrata, thonë disa. Çfarë kontrate i ka mbaruar për shembull X bashkie, ku kontratat për mirëmbajtjen e rrugëve duhet të lidhen në 6 mujorin e parë dhe duhet të kenë afatin 1 vjeçar ose 2 vjeçar dhe që periudhën e dimrit duhet ta ketë brenda kontratës. Nëse një bashki thotë që është edhe periudha sigurisht që mund të ketë më shumë nevojë. Po si mund thotë një bashki që më ka mbaruar kontrata në muajin tetor, kur faktikisht në tetor fillojnë problematikat e mirëmbajtjes së rrugëve rurale dhe atyre nacionale. Kjo qoftë për autoritetin rrugor shqiptar, qoftë për ata që mirëmbahen me financimet të Bankës Botërore, qoftë për ata që mirëmbahen me fondet e bashkive. Kontratat duhet fillojnë, po themi, nga qershori deri në tetor, të mbyllen dhe të kenë efekte 1 vjeçare apo 2 vjeçare, po cikli i kontratës duhet përfshijë brenda situatën e emergjencave civile të vjeshtës, të dimrit dhe të pranverës. Nëse nuk e përmbushin këtë detyrim, ata që lidhin kontratën s'duhet ta lidhin. Nuk ka çfarë duhet të lidhish kontratën në mars. Edhe të lësh dimrin pa kontratë. A rrezikojnë banorët këtë herë që të mbeten edhe të izoluar për ditë të tëra? Nuk besoj që të rrezikohen. Kjo është problemi kryesor që unë duhet t'i bëj thirrje çdo qytetarit të Shqipërisë, në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të emergjencave civile, nga orët e pasditës do të ketë ulje të temperaturave, që rreshtet e dëborës që kanë radhë në Tiranë, përfshi dhe malin e Dajtit, që trashësia ka shkuar deri 25 cm, do të kthehen në akull për shkak të uljeve të temperaturave dhe duhet që të bëjnë kujdes gjithë përdoruesit e rrugës, pra drejtuesit e mjeteve, nuk duhet të marrin iniciativa për të lëvizur në zonat malore, qoftë edhe ato kodrinore që kanë prezencë dëborën, se pa patur zinxhir me vete, sepse mund të rrezikojnë jetën e tyre, të rrezikojnë të tjerët, pra këmsorët, të rrezikojnë që të bllokojnë gjithë akset rrugore për të kaluar mjetet e tjera që normalisht janë të pajisur. Dhe në këtë pikë duhet të kenë të gjithë kujdes. Në mënyrë të veçantë për zonat veriore, nuk është mirë që të marrin iniciativa për të lëvizur gjatë natës, sepse është e pamundur dhe dhënia e ndihmës në zona shumë të thella, edhe për shkak të komunikimit që ka me gjithë territorin e Shqipërisë. Nëse ka sinjale rreziku, si mund të ndërhyjni, me çfarë mjetesh? Me të gjitha mjetet me kapacitet me kalueshmëri të lartë, por ndërkohë që sipas mundësive që do të ofroj koha, do të jepet edhe nga aeri me helikopterët e Ministrisë së Mbrojtjes, që janë në gatishmëri pothuajse gjithë flota ajrore e Ministrisë së Mbrojtjes, për t'ju shkuar në ndihmë. Ndërkohë që Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile në bashkëpunim me rezervat e shtetit kanë hartuar planin, që është plani dimëror për t'i mbështetur me ndihma humanitare ato zona të cilat mund të bllokohen nga dëbora. Por gjithsesi, siç është lançuar edhe në media,
nga shërbimit i gjeoshkencës, Instituti i Gjeumit, qoftë edhe shërbimin ushtarak meteorologjik, është njoftuar që në ditët në vazhdim do të ketë rritje të temperaturave dhe shkrirje të dëborës, duke filluar nga dita e premte, dhe do të ketë problematik më shumë me të ngopjen e tokës dhe mbushjen e prejnve dhe lumeve, dhe që mund të japin efektet përmbytje në zonën perëndimore të Shqipërisë. Pra çka do të thotë që situata e ngricave dhe situata e dëborës nuk do të jetë më e gjatë se fundi i ditës së enjte, dhe në pastajme do të ketë rritje temperaturave. Çka do të thotë që situata e bllokimit nga dëbora nuk do të zgjas me përjashtim të disa zonave shumë të thella, siç mund të jenë disa fshatra të bashkisë Puk dhe të bashkisë Fusharës, disa fshatra të njësisë administrative Kelmend në Malsinë e Madhe dhe në zonën e Thethit apo Bogës në Shkodër dhe Malsinë e Madhe, disa fshatra të Kuksit si zona e Shishtavecit, Arnit, Buzmadhe, apo në Dibër, në rajonin e Klenjës, në rajonin e Lurës, të Selishtës, si edhe pjesa e Malsisë të rajonit të Korçës, si në Dardh, dhe në pjesën e Malsisë në rajonin e Tepelenës dhe të Gjirokastës. Këto të Përmetit, të cilat për shkak të rënjes së trashësisë të rreshjeve të shumta, ku trashësia e dëborës kalon 60 deri 1.5 metra, normalisht që edhe procesi i shkrirjes do jetë më i ngadalt, qoftë edhe për shkak se temperaturat nuk do të rriten ndjeshëm në zonat veriore, sepse edhe po u rriten 2-3 orë në ditë gjatë natës do të ketë temperatura 9-0 gradë që nuk përbën problematik për shkrirjen e dëborës. Gjithsesi unë them që me angazhimin e gjitha strukturave, siç edhe në fakt janë në terren, situata do të kalohet pa problematika dhe rrezik për jetën njerëzore. Mirë, për ta përmbyllur në faktën doja që të ripërsisnim edhe njëra atë çka ju e përmendët pak më parë, pra tuneli i Krabës në Tiranë, ku janë përfshirë në një aksident në fakt 9 makina, këtë është ndërprer edhe përkohësisht qarkullimi i mjeteve në aksin Elbasan-Durrës. Nuk e dini nëse ju keni një informacion mbi situatën aktuale dhe si do të veprohet në këtë rast. Unë sapo deklarova që policia rrugore është në terren, në shërbim. Unë sa po kthehem nga një inspektim në rajonin e Krabës, pikërisht për këtë arsye, dhe në IB policia e ka ndërprer qarkullimin rrugor, edhe për shkak të bllokimit nga dëbora dhe disa mjete nuk kanë zinxhir, por edhe për shkak të aksidentit automobilistik. Normalisht me keqardhje e kam përjetuar edhe unë, edhe si qytetar, por edhe si drejtues i strukturave të emergjencave civile, situatën e ditëve të fundit, ku edhe në ditë pa lagështin kemi patur aksidente automobilistike, qoftë në Shkodër, qoftë në Rogozhin, qoftë në gjithë territorin e vendit. Do jetë jo e tepërt që gjithmonë të flasim për respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor, jo vetëm në kohë me lagështin, se sot më shumë se kurrë duhet të jenë të vëmendshëm përdoruesit e rrugës, drejtuesit e automjeteve, duhet të minimizojnë shpejtësinë përtej parashikimeve që jep kodi rrugor, sepse kodi parashikon gjysmën e shpejtësisë në situatë të asaj normales, në kohë me lagështin, por sidomos kur sipërfaqja e rrugës është mbuluar me dëborë dhe akull, duhet në mënyrë kategorike të ulet në maksimum shpejtësia dhe të përdoren mjetet ndihmëse siç janë zinxhirët apo të përdoret skorja, të përdoret të krypa në mënyrë që të minimizojmë pasojat në jetë njerëzish në qarkullimin rrugor. Rrjeti rrugor shqiptar normalisht është përmirësuar, e din gjithë shqiptarët, dhe tendencat për të rritur shpejtësia nga përdoruesit e rrugëve është e madhe, por në situatë të tillë dëbore duhet me çdo kusht, sepse përdoruesit e rrugëve janë më shumë mosha të reja, dhe moshat e reja nuk kanë krijuar eksperiencë për të ecur në rrugë të mbuluar me dëborë, dhe duhet bëjnë shumë kujdes. Unë ju falenderoj shumë për gjithë këto informacione që po na jepni. Kishte diçka tjetër për të shtuar, zoti Premci? Ndërkohë, do të thoja që të vazhdojnë qytetarët nga gjithë Shqipëria, nga zonat të komunikojnë me qendrat e bashkive dhe të prefekturave, me numrin 129 dhe numrin 112 për rajonin e Tiranës, që është implementuar numri i emergjencave civile, dhe të kërkojnë ndihmë pranë shtabet e emergjencave sipas nevojave që kanë, qoftë për rrugët për të vapur, qoftë edhe për t'ju shkuar në ndihmë
ndihma humanitare me ushqim, vesh mbathje, apo qoftë edhe ujë pishëm, ku disa zona mund të kenë bllokuar edhe për shkak të ujit. Dhe unë them që ashtu siç u transmetuar nga stacioni juaj televiziv gjesti shumë fisnik i ushtarakëve, besoj që gjithë strukturat e emergjencave civile do të jenë pranë qytetarëve në kohën e duhur, atje ku me të vërtet ka nevojë dhe jo atje ku shpesh herë ndodh që kemi informacione në qendrën kombëtare që nuk përbëjnë emergjencë. Emergjenca është një shishe ujë, është një batanie, është një shpëtim jetë njerëzore, por jo dhe t'ju hapim rrugët kur duhen të dalin për gjah një pjesë që janë pasionantë. Ne shpresojmë që t'jenë dëgjuar edhe këshillat, por edhe kërkesat që keni patur për gjithë qytetarët në këtë rast. Ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio. Unë s'pari ju falenderoj ju dhe falenderoj të gjithë shërbimit meteorologjike që kanë kontribuar për t'i sinjalizuar në kohën e duhur njerëzit që të marrin masat. Ndërkohë gjithë strukturat operacionale i falenderoj që sakrifikojnë realisht për t'u shkuar në ndihmë qytetarëve. Faleminderit. Ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur këtu në fund të kësaj bisede në studio. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj.